Po dëgjoni lajmet shkurt në RTK Radio. Presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, po merr pjesë në takimin e Komunitetit Politik Evropian në Granada të Spanjës. Presidenti ka përmendur agresionin e shtetit sërb ndaj Kosovës që u realizua nga një grup paramilitarësh dhe terroristësh. Osmani ka thënë se në këtë qëndrim të saj në Granada do të kërkojnë nga aleatët që të vendosin sankcione ndaj Serbisë, ndërkohë që ka thënë se pa u vënë sankcionet nuk mund të vazhdoj dialogu. Për rritjen e tensioneve ndërmjet Kosovës e Serbisë do diskutohet edhe në Tiranë, ku po mbahen përgatitjet për samitin e procesit të Berlinit që mbahet më 16 tetor. Këtij samiti i paraprin takimi i ministrave të jashtëm të Ballkanit Perëndimor, që mbahet sot dhe nesër në Tiranë, ku do të jetë edhe ministra e jashtme gjermane Annalena Baerbock, e cila ka për synim të takojë homologët e saj nga Kosova e Serbia. Në seancën e sotme të kuvendit të Kosovës, kryeministri Albin Kurti ka akuzuar opozitën se nuk po i voton marrëveshjet ndërkombëtare. Ndryshe, kuvendi i Kosovës nuk e ka miratuar propozimin për ndryshimin e kushtetutës, në të cilën do të përfshihet konventa e OKB-s për të drejtat e personave me aftësi të kufizuara, pasi për të janë të nevojshme 2/3 e 2/3 të deputetëve të kuvendit të Kosovës. Deputetet opozitar gjatë seancës së dytë gjatë ditës së sotme kanë tentuar të bëjnë zgjidhje për sigurimet shëndetësore të policisë dhe shtesat e rrezikshmërisë. PDK ka paraqitur një rezolut për këtë çështje, por e njëjta nuk është përkrahur nga shumica parlamentare. Kryeministri Albin Kurti lanson sot fushatën informuese për liberalizimin e vizave. Aktiviteti i parë do të mbahet në Prishtinë për të vijuar më tej në gjithë Kosovën, ka bërë të ditur qeveria. Nga 1 janari i vitit tjetër, qytetarët e Kosovës do të mund të udhtojnë pa viza në Bashkimin Evropian. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dërguar në Ukrainë më shumë se 1.1 milion plumba të sekuestruara nga Irani vitin e kaluar. Komanda qendrore e ushtrisë amerikane ka njoftuar se kjo sasi municioni u konfiskua vitin e kaluar nga një anije nisur për në Jemen. Dëgjuat lajmet shkurt. Edicionit qendror në orën 16:00.